Girls, welcome back in Vlogtober! Яко є мій The Excited me Vlogtober. It's a nuk kom besu se do t'filojm edhe me kët Vlogtober. Kështë që pra komendu që nuk do të filloj edhe nuk kom dosh me fillu për shkak se nuk po shikohet shumë videot në YouTube-n time edhe pse po gjet vetëm në YouTube, kështu që un kom vendos që ndoshta jo nuk po e filloj me Vlogtober kësaj rrade, e po filloj vetëm ndonjë video kështu ashtu të oktobrit. Po pastaj komendu që kom shkuar në punë, kom hyrë në punë edhe kanë më thirrën, po nuk kom kanë thirrën e nuk e di pse, edhe kështu që okay, hajde pat kështu tot edhe fillova me Vlogtober thash edhe këtë vit, edhe këtë 2018 e pra 2019, kështu të më thonë me vazhdu me ndonjë gjë tjetër më të thjesht, për shkak se çdo Vlogtober, çdo Vlog Halloween, çdo Vlogi Days për December, Valentine's, Easter, e krejt, kështë, do më thonë, shumë video, shumë pak shikime. Kështë që, one do t'i radhoj shumë pak video, ndoshta bot ma shumë shikime. Më vjen keq, po kështu duhet të ndodh, për shkak se nuk po shikon videot e mia, edhe unë duhet më kuam më i lirë. Edhe po thash për sa rrode, po vazhdojmë me Vlogtober edhe këtë 2018 e të shohim se si të. Ju përgjeni se veç është reguluar gjithçka 99% të dekoracionit këtu, është reguluar gjithçka dhe janë larguar diçka, kështu që ne do ta kemi edhe vlog Halloween Home Tour, edhe pastaj do ta shohim se çka do të bëjmë edhe si do të kalojmë edhe këtë vlog të për, kështu që të shohim se si jemi kështu. Unë jam këtu me disa gjona dhe do të ndusim kalendarin tani edhe do të shohim të këshyrim se si është. Nuk ju tregoj një herë për një herë e krejt, po ja ku janë disa gjona këtu, për si vjet kemi një dekoracion e cila është dekoruar shumë bukur, shumë mirë, por jenë edhe kështu që ja ku është edhe kalendari 2018, që po është muaj i Halloween, the month of Halloween, October, Otobra, edhe jako është Halloweeni, jako e kemi këtu Halloween afton velja, Halloween afton, Halloween dagen, Halloween before, Halloween eve, Halloween eve me të 30-ën dhe Halloween day me 31st. Kështë që ja që ku është edhe kalendari këtu, me të gjitha këtu, të cilët ne do të vendusim këtu, në këtë pjesën këtu dhe ja ku i kemi vendos gjitha qëtash do të androjme edhe këto përshkak se është i tretenit i parisat edhe ka përfundu gjithë shka qëta du të me qute babaj im këtu për me ma bu o ma mirë ja ku është këtu diçka qka do të bëjim në sot qëta du na me vli une qëtash kur dolim i kom vendos disa tisha për mi bo dhe kështu shumë bukur dhe ja kështë edhe kjo kalendari i September, it's finish, Halloween, kështu që ja ku i kemi dekoracione të cilët të qita i kemi vendus, këtu janë edhe plastikat të cilët janë, dhe më thonë nuk kam bitur asë gjë, që to du të me qitë Halloween edhe që to gjomin këtu përshka këse gjomin e kom vendosën atje, shiko ku e kom vendus gjomin këtu edhe po duket bukur shumë edhe këtu nuk kam betën asgjë, vetëm qëtu kam betur diqka pakës dhe më thonën qëtu dyja kanë mbetur, do t'i vendusim në bredh aty që kjo kam betur e imja të cilën qëto para se me vendus, e vendusim qëto unë da në time ja ku janë edhe librat kështu që edhe qëto do të vendusim në bredh qëto nuk po di ku mi vendusën apo si vjetë mos mi vendusën pasta janë këtu të cilët do të rinë i jashtë këtu do t'i luajmë i jashtë dikon qëto edhe janë këtu të cilët nuk janë vendusur akuma
dhe nuk du spodiku. Atër, do t'i vendosim edhe sot edhe nesër, edhe pastaj do t'ju tregoj se ç'është ato. Tani po dalim edhe të shohim se ç'të duhet mi lënë dikon edhe që tu mi largu. E shikuar një film tani këtu, si duket i grekve, apo të që pëtët legjoni i fundit këtu, shumë i mirë, shumë pëtojnë me sulmu, kurse këtu e kam mëngjezin tim tani sot, e cili është kështut një sandwich me ve dhe me djath dhe me qiz, edhe kështu shumë, shumë, shumë i mirë edhe i kasha. Shikoj këtu filloj si duket lufta fundit. E tani i kemi këtu biskota të cilët i kanë marru shumë të mira. Shiko, janë disa të mbështjellura këtu me reqel, kurse disa vetëm i kanë lënë kështu për mi ngron vetëm kështu. Shiko se sa të mira këtu dhe fantastike për ditën e parë të vlogtober për tena. Jo, ku jam këtu, isha te në qytet, edhe e visha qita, shiko e bleva qita për të cilat po më vynë, është si pronison, edhe bleva pëm të thota për 2 euro, të jam, qyre që më ka dhunë këtë qa? Të interesant, edhe so shumë më ka dhunë. Edhe tash duha të vendosë në këtë pjesë, nësë pëti, a me vendosën këto, po nuk i në zemë, po mi vendosë së bashku me këto të cilët janë edhe disa musli këto dhe a pse ka akoma sa shumë ka dhënë kësi super mirë shumë se sa bukur është tani e kom dhiz e kom qenë dritaren për muaj roz edhe tetuari koha është shumë e mirë këni kështë që e kom qenë telefonin këtu edhe po du mu mi regullu do sene ja ku është kjo kun flakërës edhe i vendosa gjitha këto shiko me këto se sa bukur me fruta të thota gjitha ndi edhe këto me të mpak i vendosa i ka kiksa kështu që ro edhe kështu bukur kështu me këto durot me gjujten edhe qëto që tu po mi regullu se isha duke regullu këto edhe qëto për me hik me qu posh duhet edhe qëto pare më të prun të cilat kem për mi bli gjona këtu mrenda po i vendos këtu edhe une u vesha kështu që ja ku është edhe dekori jasë të ki dekorus i kres kështu i zi black e ndrova edhe e vendusa këtu qëtëfar robat e mija vetëm qëto po e lu qëto edhe si duke duhet ta marrë edhe një gjo qëto po i largoj edhe qëto do stane hopat një po e vendusi atje kurse tjetër vendusi qëtashti edhe kështët kuha mirë një fin të cilën përshon me një shtrik me një witch të cilën nuk e di se që ka bëjke aty e shiko se si po bojnë një magic ose një spill të dhe unë jam këtu duke e reguluar që ta shiko pipaj kështët vendin dhe për me dorë në anën tjetër këtë dhe me pej kështët për mi vendus në tree kështët mas mirë të këtu që të dyja po tash duram shku me marë një gjo kurse ja këtu që kanë ardhen nga terapia 8 oktober dhe november këtu ishar edhe december apëshe nga këtu po se edhe i janari ishar po i janari ishar me një gabim kështu që duhet që ta përmisojmë shkak se i janari ish me të hanën 2019 po duhet me përmisu kështu që ja ku janë këtu edhe ja ku përshikoj filmin të njerë pi regulloj edhe pi vendosim në tri këtu
Kubu edekia. Shiko se sa bukur tani janë vë këtu, kështu që mundum tani çdo vjet për mi vjerë në tri edhe fantastike po duken, edhe kjo tjetra këtu, edhe ja ku janë shumë shumë të bukura dhe të mira, fantastike. Këtu janë mbulesat e telefonit të cilët unë i kam që të gjitha, po të më kalëcu që në ditën e parë. Kjo është për Gjenuari, kjo është për Februari, për Valentine's Day, dhe kjo është për Winter. Kjo është për June, July, apo dhe Maj, kështu që duna mi bu edhe ndë një tjetë, kështu në dini me tani, kjo është që nuk është ndë një fit, kjo është August, është ka August me fall, pakës, pa kjo është September që e kishim tani, të cilën do të largojmë, që kjo është Oktober, deri me 15 Oktober, e kjo tjetra është përsëri Oktober, Halloween, Halloween, a përshë, në bukë tani do të avendosim këto, të mojmë 15 ditë, pastaj do të avendosim këto, pastaj është kjo November, e shiko se sa e bukur është edhe kjo, pa gjysa është fall, për Thanksgiving, e pastaj është November, pjesa tjetër e dekorit me winter, kështot me një tree e bukur shumë, kurse kjo është December, një pjesë e dekoracionit, dhe kjo është December për festat e tjera të cilat vinë kështot shumë bukur, shumë super, kurse tani me radhë është kjo të cilat do t'a vendosim këto dhe do ta kemi tani për oktober deri me 15 oktober e pastaj 16 ditë 31st e kemi këto taman me këto tjera. Shiko se sa bukur edhe kjo përin këtë, me këto pumpkin, me ghost, e me bat, edhe shiko se sa shumë, shumë e bukur, fantastike edhe kjo, shtë që ja ku janë këto të gjitha festive dhe të bukura. Ishte edhe tëra asaj përket edhe sotit, edhe ju falenderoj nëse i shikoni. Drita t'i kemi dhejës të bridit sonte, shiko se sa bukur, sa mirë, porin, përse ria kemi vendos këto drita shuk, kështë që së shpeti dhe ta kemi edhe Halloween Home Tour 2018, edhe me kaq, kështë që do përfundojmë edhe këtë vitë. Gjithë ju që i pëlqeni vitët e mija, bëni like edhe bëni subscribe, pra nëse doni për mi po, keni shumë vide të bukura dhe shumë vide të mira. Kështë që besoj që unë e konzova që unë i ndreqa edhe këtu, shiko, këto e vendosa këtu, shiko se sa bukur përhen, kurse këto e vendosa këtu, edhe shiko se sa bukur përhen, edhe shiko se si vjetë, sa bukur për tukët, edhe këtu pe përfundojmë, shio mi tomorrow me second video, do më thënë 2 oktober, edhe shumë se si do t'ja përhen. Tëngë!